Një detaj tjetër, a i kërkove në i favor Macronit, përse më të të bënde në i ndërë? Të lutë e mazit të punën se duan në Francë të kemë ditë qka përshë mu. Ose përshë mu shkojnë në Francë, mos në mëjnë gjopë të makina, kështu gjirash? Kështu gjirash? Jo, absolutisht jo. Si kërkove asë i favor? Jo, nuk e kërkove, i kërkove. Po asë i favor? Ja, i kërkove vetëm... I kërkove vetëm pako gjatë darkës... Jo, nuk e kërkove, i thash... I kom dy dhurata, dy kujtime për jua që sigurisht janë simbolike edhe në aspektin e marrëdhënieve apo çfarë përfaqësojnë. I kom dy dhurata thash dhe do doja që para se të mbyllet asit të ja jap. Kështu që ai më tha, "Ok, tha, ai më kërkoi që ato dhurata nëse mund ti marr sa më shpejt", më tha. Dhe i thash, "Ok, thash kur i doni?" Tha, "Gjatë darkës dua që të më sjellësh." Në fakt ai më kërkoi mu diçka dhe unë ja solla ato dy dhurata. Po dhurat i japa. Sigurisht duke qenë i futbolit, japa dy dhurata shumë simbolike të veçanta. Simbolike bluzat. E parën ja japa fanillën e kombëtarës që për ne shqiptarët simbolizon një farë lloji sakrifice, bashkimi dhe suksesi tani, që është më rëndësi. Dhe atë, me qenë që ai që eftoj këtu dhe priti ishte kryeministri, mu duke normal që i takon kryeministrit për t'ja dhënë, e kisha bërë me emrin e Macronit. Kurse dhurata dytë ishte një dhurat komplet personale, po një dhurat që për të arsi, ishte fanila ime fundit që e kombajt si kapiteni i Marsejës, dhe atine i boj jashtë zakonisht shumë qeves. Oh, bravo! Tani, po mirë, jo, se ma më përshkrije diska, se ne pyetëm, haj kërkove Macronin në i favor, ti misë si ke kërkuar që, po ti ke dhe në lumatë. Po që përkjeve? Po kështu, nëse do me marrë, du është me dhënë për para. Pas ka dhënë, po. Unë kurios, do doja të dija, po Ramës, i kërkove që? Në i favor, në i që? Jo, prapë Edi më kërkon favore mu. Prapë edhe a i kërkoj favore të i dhe me i dhurat dhe Ramës? Qa favore? Qa favore, sërë? Se duan të dim. Janë, një gjë, unë nuk jam njëri që unë përfshirë dhe nuk përfshirëm në politikë, një gjë duhet t'ja rikthej dhe duhet të thëmë gjithmonë, sepse njerës thjesht pysin me kënje, a qëfar bëna, a pse shkon me këta, a pse rrinë, atje. Një gjë duhet të thëmë gjithmonë, pa më varësit cili kra politikë ka qenë, se tani kam 20 vjetë në Shqipëri, asë njëri nga kratë politike nuk është munduar ose të më përfshin, ose të më përfiton, ose të më komprometon, ose të më prish, le të themi një farloj imazhi që unë duhet të përfaqësoj për shqiptarët. Dhe ajo është për t'ja rikthyer. Asë njëri për atyve nuk ka kërkuar asë një lloj favori.